Zot 3, e kupton se çfarë thua apo jo? Se je në një konflikt permanent me gjuhën. E kupton çfarë thua? Kompanitë offshore janë bërë për të fshehur. Dhe unë s'kam nga ta di që je ti atje, po me që janë bërë për të fshehur, ti e fshehur atje. Do me thënë me këtë i bie që të gjithë dhe këtu t'ju thuat ju jeni gjithë offshore. Se unë nuk ja kam nga ta di a jeni asjeni, po me që ato janë bërë për të fshehur, ju të gjithë jeni fshehur. Ore jenë vetë, apo ja ore seriozisht i keti këto, përna i thëmë unë ty, e idiota për bën vetë, se nuk ka mundësi. Tjetra më thua fyrje, cilat fyrje? Unë nuk të thashtë ty, je idiot. Unë ngrita një pytje që ditu të i përgjigjesh, je idiot apo bën vetë? Unë të bësh vetë. Dhe, basë ke arsye të bësh vetë. Po ti më thua mua, kriminel. Sepse një kryeministër që është në një i fshehur, offshore, është kriminel. Dhe dela i, tjetri, avokati i avoketërve të avoketërve së avoketërve, që ta bënd bardhën zezën bardhë si pas kërkesës që i vjen nga elektrokardiograma, që thot dashke provat i, po pse qajti gjyqtarë, du më thënë, kemi ardhë një civilizim barbar, që unë mund t'i them avokatit atje, ti e një kokër sekseri, që shkëmben para në të zezë, e ku di unë se qarë, edhe kura i thot, ore, po si e bën këtë ti, ke provat, i thëmë qajti gjyqatës, e ti avokatë. Ore, jeni vete, ju keni një këfare, më. Ju dojnë të përmbysni edhe normat më elementare të komunikimit të njeriut me njeriun. Kupton apo jo? E kupton qa flisni ju? Ti më thua mua, u kape me falsifikim në Delaware. Ore, jeni vete ti? A je i vetë dishmë qa fletë, pa në e the mund? Je idiot apo bën vetë? Si jam kapu unë në Delaware? Ku? Si? Cila qeveri? Cila? Kompania, jo vetëm që s'ka marrë asë një lekë, se edhe gënjen, jo vetëm nuk ka marrë asë një kokër leku, por kompania i ka lënë të tëra parat që vuri garanci, se a mori bugjeti shtetit, kompanisë. Humbi dhe gjyqin për garancinë. Kështu që këto janë ca çudira, i dhatë këtë ati, orë jenë vetave. Po une kuptoj se këshu e kenë mëndje ti, këshu e kenë mëndë, pa dhe thash, mund të kesh eksperiencë me kërkime ndërkomtare, familjare, ose farafisnore, ose shoqërore, ose i kenë nga balli komtarë, nuk e di, kërkime ndërkomtare, po fletë gjëra që unë mua nuk do më shkojnë kur mëndë, sinqerisht. Zdo më shkonde në mëndë që edhe kundërshtarit më të matë i thosha ti e i fshehur offshore, me gjë offshore janë fsheta i edhe ti i fshehur. Dhe unë nuk kam prova, po jam i bindur që ti e i fshehur se ti e buri poshtër. Orë jenë veta për? Ku jemi këtu mund? Ku jemi këtu se u bë për të thirur urgjensën të? U bë për të thirur urgjensën e kam seriosisht. Shko dhe bëj një skaner, bëj një gjës, nuk ka mundësi. Kjo është shpënduri, se s'ka mundësi. Ose pas taj bën vetë, qofë se bën vetë, ke arsye dhe tua pëse bën vetë, do të unë viktimë, unë s'bëj viktimë në fare, s'jam asë të kam bërë kur viktimë. S'jam viktimë e absolutisht asgjëje. Po ti nuk po të regonë do të mua asë se ku shkollohen fëmijët e mi, asë se ku është dhe qëfar bën familje ime, nuk ma të regonë do të. S'ma të regonë do të. Fare. Ti, hiqë, asë kush. Jeni bërë fare, më. Nuk keni fare, asë frena, asë nuk kuptoni që fare, nuk e di. Nuk e di si ja bërë një natën, sinqerisht. Flisni për qartë. Ndërkohë që po ta përsëris, për gjërat për cilat fole, fatmirësisht, ka një provë shumë të madhe, që ka një sistem drejtësie, i cili në këtë rast, po bën punën e vetë, detaj për detaj për detaj. Ti më fletë për ministrin. Ministri. Më falë, unë jam kryeministri. Dhe ajo struktura tje ka të gjitha arsyet, të gjitha faktet, të gjithë kohën në nevojshme, të gjitha kompetencat të bëjt gjithë timin. Ti qaje? Ti kush je? Që vjen këtu dhe thua, je i fshehur offshore. Ti qaje? Je idiot? Apo bën vetë. Kjo është një dileme madhe që duhet ta zgjidhësh.
duhet të na e zgjidhësh, sepse realisht u zgjidh atë. Dhe mos flisim më për fyrje. Këto si janë fyrje? Fare. Këto janë dilema të mëdha. Ndërkohë që fyrje është i thuash tjetrit, gjitha ato që thua ti. Ul e ngret, tër, hajdut, vidhni, bëni, etj. Edhe kështu do vini ju në pushtet. Si në pushtet do vini ju? Si në pushtet do vini ju? Ju do mbeteni si vul pa letër rrugëve gjithë bashkë.